Bashkimi Evropian ka ndarë 5 milion euro vitin e kaluar për mes granteve të ndryshme, ndërsa mësë të e përmi për mes instrumentit për ndim para qase, i pa për mbështetit të lirisë është prejes, medjave, gazetaris, investigative dhe projekteve tjera të njajshme në Republikën e Macedonis. Kjo mund të shqit në raportin vjetor të Bashkimit Evropian për të drejta të njeriut dhe demokraci në bot për vitin 2015, i cili është të se pjesës tematike nga raporti që është publikuar më njëzë shtetërorë të këtij viti, ndërsa të cilin sot e miratoj Këshilli i Unionit. Sipas raportit të Këshillit, në vitin 2015 Bashkimi Evropian ka vazhduar me mbrojtje dhe promovim të të drejtave të njeriut, inkluzivitetin dhe shoqëritë demokratike. Raporti vjetor për vitin 2015 u vendos sipas Këshillit të Unionit, orvajtjet e Bashkimit Evropian, përfaqësuesin special të Bashkimit Evropian për të drejtat të njeriut, Stavros Lambrinidis dhe rjetin global të delegacionit misioneve të bashkimit evropian për promovim të universalitetit dhe drejtave të njeriut në mbarë botën. Në pjesën shtete dhe qështje rajonale, raporti e pasyur të shkurtër të situatës me të drejta të njeriut dhe e përpshirë në e politikës së bashkimit evropian në basë nga një vënd të deri në një vënd tjetër me qërastësh përpshirë edhe e Macedonisë. Në vitin 2015, si pas raportit, Bashkimi Evropian ka siguruar mbështetje të fuqishme për organizata civile që punojnë në mbrojtje të të drejtave të ndryshme bas në Republikën e Në Nukadrë të mbulesës nacionale të IPA 2014 për shëqërin civile, janë darë 5 milion euro për mbështetje të 19 projekteve, të cilët kryesisht janë të fokusuar në promodhim të lirisë të shprejës dhe medjave, gazetarisë investigative, reformave në gjithsi, demokracis participose, raporteve ndërretnike dhe të drejta të ronve, thuet në raportin për Macedonin.